Goj dhënat e legjendat i kemi në gjak. Qysh nga djepi rritemi me tu e i trashikojmë brez pas brezi. Një të tjilë për kalan e qytetit të Mitrovicës, do të na tregoj ky qytetar që ora e jetës i kalojnë në për këtë rrugë. Anekdota e kësaj radhe do të jetë ajo e kalas e Mitrovicës, e cila, për një mend, është rralla njohur edhe për vetë banorët e këti qyteti, pasi zorës e Mitrovica identifikohet me ndonjë kala, për jashtë atë të Zveçanit, e qka gjithmonë është quajtur e Zveçanit e jo e Mitrovicës. Një nanë, i bëtë djarë edhe 12 vjetë, se dhe mërë, se dhe bukë edhe qëllë, se të një mjeshtër na atë ka dhe akumë përpërnuhet atërë. Ose të punëm janë qukë, sot mërë, sot të për shkërë dype filan festekën, ne më në përdi të shkëtumë kujtu shemi, sot dhe e gjëmë në atërë, dhe shkën djali me të bukë dhe të shkën atërë. Sot e kërkën të ata punëtur ne më në babën e vetë, e atë i thonë është të ndërtu ati murin në altë në Betena. Shkon ajo ti dhe aprovat sot, po më duhet, për shumë filan festet më nëmën, kush është. E sot unë jam. Të qka ke orë, sot vëllaj, sot më ka qurë nona, sot me ta pru të bukë. Ashtë pak më menë. Po, këptoj. Kënja jetë, a i sot ne më nësë të rinë, sot të jemi që ti, sot në avu, a di a leja mje, a i mërë ata bukë, pe zonë të rinë, pe di edhe në kërkëm pak të shalë. Kam emocion, sot të kërkëm në vëzët, që me nej, që kitë, që kanë. I bjen djallë që kanë në ky, në kokë edhe është dënë portë, në portë edhe vetë edhe bjenë të njurë. Para se me mira vetë, që kam duhet mu jetë, asë kur unë popune këtu e nuk peshë. Një në temë për një. Falinderit. Edhe ai njeri që të përfundon jetën me djallë vetë dhe me vetë. Ato që është anekdota për kalanë e Mitrovicës Zveçanit. Se është e vërteta jo, nuk e dim sakt, asun e as rrëfimtari i anekdotës, i cili ato e kishtë dëgjuar nga babaj i ti, e ai nga i veti, e kështu brez pas brezi e brez pas brezi. Por, ajo që dihet jo si legjend e anekdot, por si fakt i mirë qenë, është shkatrimi deri në rrafsh me tokë që u bë gjatë luftës, falltorës së vogël e simpatike që njihej me emrin Xhamia e Ibrit. Historinë e saj dhe jo vetëm të saj, na tregon ky Mitrovicës që më shumë se 3 çerek të jetës së tij i kaloi duke qenë lidhur edhe me Xhamin. Kjo rruga që shkon drejt ka shkuar në Xhami. E kanë pa ndërprejë, diri qëtu që, diri qëtu. Qëtu nuk e kanë ndërprejë, kjo është e re, pasi që vërgju Xhamia, e kanë djegë, kanë kallë, kanë gjatë luftës, atër ka vazhdu që kjo rruga e tregon edhe në fotografi, tregon që shkonë drejtë në Xhami shkonë. Ta e kanë kallë, kanë rëgju, e ta shkanë metë, kanë vazhdu, e kanë ndërprejë rrugën. A diri, pej 76, diri 99, që shtu ka qenë, që kjo rrugë ka qenë veç, diri shtu, këtu ka egzistu Xhamia. A është konë Xhamia a maj vjetër këtu në Mitrovicë? Po, si mba sasaj, po, a kanë qenë edhe ato vjetra jenë, pa të jenë renovu, jenë rindërtu, a kjo është nuk u rindërtu, kur? Deri në momentin që u shkatru, kanë qësh... Deri sa ka është diri, nuk u rindërtu. Historitë të tila, Kosova ka shumë. Por veprimet për të mbrojtur dëshmitë e faktet nga këto histori janë shumë të pakta.